Përshëndetje. Kam një zgjidhje zëri, po përpiqem ta kursej për nesër. Se nesër është betejë, ditë betejë. Na edhe sot do jem shumë kursimtar për zëri. McGonigal është në burg. Edi Rama e ka vendin në burg. Akti që ka krye Edi Rama ndaj Shteteve të Bashkuara dhe ndaj Shqipërisë, krimi i rënd që ka krye kundër pluralizmit politik dhe kundër sigurisë Shteteve të Bashkuara, meriton një ndëshkim ekzemplar. Faza e parë e dërgimit ti në banesë të tradhtarëve, armiqve të pluralizmit dhe demokracisë, është largimi ti nga pushteti. Ndaj dhe çdo ditë, çdo betejë ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Sot ata për turpin e tyre marrin përsipër të përjashtojnë edhe një grup tjetër të deputetëve ton nga parlamenti, sepse nesër Edi Rama pas një muaj vendos të shkoj në sallën e parlamentit, por ka frikë dhe tmerr nga prania jon dhe kërkon të na stërpërgjysmoj. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Pra, pasi u kthyr nga Dubai, ku kras princit kurors takoj dhe ortakun e vllaut vet Aman Josifin, për të mos thënë dhe disa të tjerë, tani ka vendosë që të hyjë në parlament. Kjo përbën një akt të shëmtuar të ti dhe të pseudo-mazhorancës së ti. Parlamenti është kthyer absolutisht në kohën e diktaturës staliniste. Vetëm në diktaturë një deputet bëj përgjegjës për ato që fliste në parlament dhe jashtë parlamenti. Dhe kjo po ndodhë sot. Kjo po ndodhë sot në këtë parlament. Sepse ne nuk kemi bërë gjë tjetër, vetëm kemi mbrojtur interesat e zgjedhësve tanë në parlament. Në rastin e parlamentit të botës, edhe me ligj, deputeti mund të majë foltoren jo 6, po dhe 16, 26 dhe 40 orë pa ndërprerje, edhe kjo njihet e drejtë e tij, filibuster, këtu linda e parlamentit, që ka shndruar në një klub, ka vetëm një fjalë, mos fol, dhe mjaft, parlamenti është bërë i padurueshëm për qytetarët. Qytetarët kanë një neveri të jashtëzakonshme, por prapë ne do të qëndrojmë në parlament, dhe do të qëndrojmë me vendosmërinë më të madhe. Ortaku, korruptori McGonigal, nuk mund të ketë vend më si kryeministri i Shqipërisë. Jo, ai duhet ikë. Ngritja e komisionit hetimuar parlamentar nga opozita dhe parlamenti i Shqipërisë është jetik.
është jetik sepse vërmëtaria e grupit me Gonigal në Shqipëri ka qenë një vërmëtari intensive. Intensive. Shumë planshe. E ngërthyr me qeveritar, me zyrtar, me gjykatës, me prokuror, me gjithçka në funksion të pushtetit Teddy Rams. Ndaj dhe natyrisht kundër sigurisë Shteteve të Bashkuara, se çdo akt i korruptimit ti ka kërcënuar sigurinë e Shteteve të Bashkuara. Vendi është në terrorin e narkoshtetit, si të shifti. Në Saram, zhduken gjurmë të një hoteli nga një narkes tritoli që rrezikoi 30 banesa. Në Vlorë, kapën mina me sahat dhe narkesat në dha tritoli. Kamerat, shkruan të sot Financial Times, e kriminelve po kontrollojnë gjithë Shqipërinë. Vilat janë rrëthuar në shtëpi bari, kudo. Cili do që do të njihet me një narkoshtet e ftoj të vinë në Shqipëri. E ky është narkoshteti i Edi Rams. Edhe kjo, përbër një imperativ tjetër, shumë transishëm, të largimit ti një minutë më parë. Ndërkohë, vjedhjet, po rrokin qiellin, nuk njohin kufi, shpallin tendera, janë vërsulur si lubi mbi parat dhe pasuritë e shqiptarve, në shembullin e Edi Rams. Kjo përbën një fatkeqësi të madhe për shqiptarë, një varfrim të përditshëm të tyre, një mjerim gjithnjë në rritje, një vrasje shpresë. Dhe Edi Rama, në organizatën e tij kriminale, kërkon të mbyll gojën në parlament opozitës, që s'do ta arrijë kur këtë. Ndaj dhe opozita në parlament është më domosdoshme se kur. Së fundi, unë duhet përshëndes autoritetet italiane, të cilat i dhanë azil politik Adriatic Lals, prokurorit përgjithshëm. Po pse i përshtesum? Unë nuk them se Adriatic Lala ishte një prokuror i fort apo patmeta. Por, shqiptar duhet ta di se Adriatic Lala u sankcionua sepse guxoj të denancoj kompanit e George Sorosit dhe Rex Tillersonit. Kjo është e vërteta. Kjo është me dokumenta. Kompanit të cilat nuk respektonin ligjet e vendit. Dhe sa po njoftoj Kongresin e Shteteve të Bashkuara për këto veprime, a ju në mënyrë hakmarse u shpallë non grata. Kjo është e vërteta. Dhe betejë Donald Lus
publike ndaj prokurorit, tani do të kemi gjë parasysh. Unë nuk them se ai ishte patmeta, po tek prokurorët edhe tek gjykatësit. Gjithë një shteti do të ketë një sens, dhe ky sens është se ata për shkak të detyrës denojnë njerëzit më të rrezikshëm të shoqërisë. Denojnë vrasës, denojnë trafikantët, denojnë këtë kategori. Në këtë sens, nuk hidhen në rrugë, si që hedhë Edi Rama ata që nuk zbatojnë urrat. Pse u denua, Drati Këllalla, me qëfar, i vun një 10 padije, e keni parasysh, dhe përfundoi të rritja çmimit të pronës, ligjore e ligjshme 100%, si që bëjnë gjdo 3 vjet, 5 vjet që bëjnë qeverit, që vlerësoni pronat e blera. Ndaj dhe në këtë kontekst, thash dhe njerë, u bëj thirrje autoritetet italiane të ndërmarrë një hetim për rastin e Lallës. Po, të ndërmarrë një hetim të plot, se nuk është edhe punë diskriminimi, si që kishtë shkruajtur motivi. Jo, jo, më thella, sepse mund të shërbej kjo kazus. Mund të shërbej për të nxjerrë mësime shumë të vyra për Shqipërinë, për Italinë, për Europën dhe Shtetet e Bashkuara. Po, së fundi, u bëj thirrje shqiptarëve të programojnë të gjithë agendën me datën 3 mars do t'jenë në Tiranë në një protest epike për kahë për masat. Theksoj se protesta ka vetëm një objektiv, Edi Ramën. Nuk ka të bëj as me gjykatën, nuk ka të bëj as me institucionet tjera. Ne nuk bëjmë veprime në paragjykim. Partia Demokratike e ka vendim në gjykatë. Për çfarë është gjykimi? Gjykimi është për të pranuar palë e Ali Bashën. Nuk ka gjykatë. Pse e bëri Blerina Muçi në ndikimin absolut të Edi Rams dhe Juri Kim, të vërtetuara këto, të certifikuara këto ndërhyrje, të tjerë nuk mund ta bëjnë një akt të tillë, sepse e kuptojnë që përmbyset sistemi i drejtësisë. Nëse ti shpall pal, atë që s'ka qenë pal në një vendim, ti hap rrugën e rrëzimit të çdo vendimi gjyqësor me urdhra politikë. Ndaj dhe duhet të objekti ynë është Edi Rama. Ky është një armik i egër, i cili po bën gjithçka për të shpëtuar lëkurën e tij, pasi ka kryer vepra të tmerrshme, akte pabesie ekstreme ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, NATO-s, sigurisë tyre, por edhe akte antikushtetuese ndaj demokracisë dhe pluralizmit në Shqipëri. Unë kam besim se Partia Demokratike do mobilizoj të gjithë për forcat e saj, për një protest të jashtëzakonshme,
me datën 3 mars, revolucioni fton çdo shqiptar të marë pjesë dhe të çojë përpara kauzën e tij. Faleminderit. Nesër është një ditë prove, prove fort. Protesta është thirrur në orën 10, sepse në orën 10 Ram Gonigali hyn në parlament. A ka përdhosje më të madhe për atë parlament sesa hyrja si kryeministri i Shqipërisë e Ram Gonigalit? A ka përdhosje më të madhe se fjala e tij aty? Prandaj qytetar, si zhvilluam të hanën që kaloi, një betejë shkëlqyr, brenda dhe jashtë parlamentit, ju bëj thirrje, cili do që ka minimum në mundësive të lërë çdo gjë dhe të vi nesër në orën 10 në protest. Ram Gonigali nuk duhet të hyjë në parlament. Edhe po hyri, duhet betet në presionin e të mërshëm të revolucionit aty ku është dhe brenda parlamentit. Faleminderit.